Pa tjetër që është e pa konceptushme ajo që ndodhë atje Gedera, nuk e diskutoj, por në modelin më të mirë, në qofë se duam të jemi të ndershëm, në modelin më të mirë të gardës të Republikës, garda nuk shtyn, garda pushkaton, e mbani mend këtë, apo jo, pushkaton garda.